Okej, çuna dhe goca, që përsëri dhe një video re. Okej, sot do lozim prap një lojë që kemi kohë pa lozur, Roblox. Kjo loja quhet Tsunami. Është një lojë e bukur. Do bëjmë botën e parë. Unë e kam bërë botën normal, kam ndosur në çfarë. Sa shpejt do të djalit. Po. Shpejt sa shpejt do të djalit. 145 Robux. Kështu që të nditë telefonit, çuna, ose që bëni që gjeni shumë një grrr, është tsunami që vjen. Okej, ne e bëjmë first try se jemi shumë shpejt. I kapim shkallët të shumë burr. Okej. Ja, çuna, se si është. Oh, tsunami, tsunami, tsunami. Dolëm jashtë hajde, okej. Tsunami, tsunami, është super loj. Më ka pëlqyer edhe sa e kam loz, më ka pëlqyer në ekstrem shumë. Oh, fuck, tsunami. Vlla, duhet hipim. Të vajlesh. No. Po, ashtu jam shumë i shpejt edhe nuk e komandoj dot veten. Është shumë e vështirë. Jam shumë i shpejt, ja. Shko sa shpejt. Okej. Do lozim në e dytë, çuna. Do të botën e dytë. Edhe kjo jam shumë shpejt, po bëjmë një çik vrap, bëjmë një çik vrap. Po çuna, këtu normal, është kështu, jam më i madh. Tsunami është më i madh këtu. Po këtu e bëjmë me të parën neve. Te bota e tretë është shumë e vështirë, çuna. Okej. Normale. Që grua bërë se bëj tsunami prapë, ka të në kohë. Tsunami erdhi. Hajde, vrapojmë, vrapojmë, vrapojmë. Çuna, unë jam Bugatti, o Bugatti, Bugatti, Bugatti fare Koenigsegg. Se i shpejt që jam, valla. Shkojmë te bota e tretë, çuna, që bota e tretë është, jam shumë i ngadalë, shikoni se shumë asë i ngadalë. Këtu do bëjmë ca të para. Do të tretë. Normal, edhe këtu do shkojmë edhe është të shpejt, normal do jemi të shpejt edhe këtu. Edhe bota nuk e di, është e hapur. Okej, okej, një sekund. Okej, tani mund të ecim. Parë që nuk kemi fare të shpejt, po s'ka problem. Jemi në trampolin, çuna. Mos, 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 mos. Okej, tsunami is coming, hipim te kjo kova edhe neve dhe nuk ka problem. Oh, let's go, më shpejt. Na rrit kjo tsunami. Pista, do të thonë, pista e vrapit në u rrit më shumë. Do të thonë, mund të vraposh edhe më shpejt. Kështu që GG. What the fuck? Tani le të bëhet tsunami, e vlla. E tani hipa unë. Shpjova. Okej, tsunami të bëjmë edhe më vrap, bëjmë edhe një vrap. Do të si e goldit. The golden. Do të bëjmë sa më shumë vrap, çuna, që t'jemi sa më shpejt. Kuptoni? Okej, tsunami s'ka. Jo, se më. Bëjmë vetëm sa më shumë vrap, çuna, se jemi shumë keq. Do të vrapojmë sa më shumë. Okej, zi njëri aty. Okej, është mirë të hidhemi me trampolin. Kthau, hajde. Ah, më bërë këtu më kapu. Okej, duhet. Wow, erdhi tsunami, vlla, hip. Here, again. Do të që zë vazhdojmë të 456, po nuk e di unë. Shi, vlla, këta ta kalojnë. E, let's go. Çuna, do të bëjmë sa më shumë vrapo. Sa më shumë vrapo, më mirë. Do të sa më shumë vrapo. Do të thënë, të vrapoj sa më shumë, më mirë është që të forcojmë këtë pistën, do të thënë të bëjmë upgrade pistën edhe të jemi ende më të shpejt. Do të thënë të ketë më shumë xhiro pista që në kuptoni. Kështu që besoj se do të jemi edhe kësa në video. Ende vrap, ende vrap. Dhe tani, çuna, më ka pëlqyer me ekstrem shumë si lojë, më ka pëlqyer dhe tash kemi të shumë video. Mos më që nuk kam bërë shumë video, vetëm Call of Duty në zora si video, edhe them bëjmë video. Okej, hajde, hajde, hajde. Jemi ende shumë të dalë, çuna, për këtë hartën e tretë. Në gjithë atë hapet harta e katërt, do të harta e katërt, pa kush hartë do hapet nisë do. Është ende kështu e pa zbuluar që nuk të rrim nga 3 orë kështu dhe sa ta shë, po s'kemi që bëjmë. Valla, mos lodhet edhe karakteri? Ha, qa do të? E, një ta pistë, ha. E një ta pistë, o vëllezër. Qa vëllezër, qa vëllezër. Qa me shumë bërë pistën e vëllezër? Edhe unë atë pistën e kam. E, do ta vim garë. Oh, shiko, mua mu bë upgrade, ha, kena një halti. Ishe, thua, shiko qa piste kam. Mu bë upgrade, o, vë. Tau. Hajde, burs. Hajde, çuna, s'ka gjë se do shkojmë në fshava. Sa ka toj, çuna, sa ka toj. S'ka gjë se ato energjinë që humbëm, çuna, e kthejmë prap. Nuk ka ndonjë gjë të keqe. Hajde. Po, tani ashtu jam, po. Shit sa ngjyra e bukur, çuna, kjo ngjyra më pëlqen shumë. Nuk e di, më pëlqen shumë. Stile. Po perdja, ha, po, ka erë po, okej. Më pëlqen, çuna, si blu, si jeshile, errët, shumë e bukur. Si ngjyra më pëlqen. Shit sa shpejt, si shiko sa shpejt vrapon këtu. Shiko, vrapo, vrapo shpejt, vrapo, vrapo. Ne vrapojmë? Hajde më mirë, po kemi, që jemi kemi. E, let's go! Kapi tsunami, hehe. Iko tsunami, andi se s'do më kapësh kur njetë. Është më mirë me jump, çuna, do të thënë të bëni jump kur ecni. Është më mirë, ecni më shpejt. Kur jeni ngadalë, çuna, nuk ecën dot fare shpejt. Okej, këtu mund finish do bëj pistë. Ja, mund të finish. Ndërsa okej, hajde, hajde ta bëjmë përballë kësaj bote. Përballë kësaj botës. Dhe që nuk bëj gjallë para kësaj botës. Portal. Portal që? Hajde ta na bëj ta break pista. Po na bëj një break. E bëjmë dhe një dy herë edhe pastaj një video. Hajde. Leveli 14 kam. Pasi. Leveli 14, no? Tu, më si s'ko të qenë. Janë kurorat, dhe beqat kurorat, e këto të gjapët, dhe niveli dhe dhe. Për do shumë të ashuja, të ndryshoj pista. Nëse më mirë, është të ndryshoj edhe që të Hajde, vrapo, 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 vrapo. Bëj sa më shpejt. Bëj sa Ronaldo. T'ja kalosh Ronaldo. Hajde shpejt. Bëj shpejt. No, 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 vrapo. Qa piste o bo. Imagjino edhe këtë tapetin këtu, e pas ka ngjyrë jeshil. Do zakonisht janë zezë ose gri. Po do të na bëjë një upgrade kjo pista o. Ndoshta duhet ta bëjmë një kështu. Ajo do ta bëj kështu ja prap. Pistë tjetër. Hajde, problema kështu. Sa e bukur. Shumë e bukur që. Okej, prit, është edhe një tsunami, do vi dhe një tsunami këtej që mundet të jemi më lirë ne. Tsunami s'ka më. Hajde, vi dhe tsunami dhe këtu. Vi tsunami dhe këtu çuna se atje, nëse del atje ai dhe i për jashtë. Okej, hajde shpejt, hajde shpejt. Okej. Hajde ta kalojmë, ta kalojmë. Okej. E, tani e mbritëm ne, vlla, imagjino me të parën. Çuna të provojmë njërë të hartë e parë, sa shpejt ecëm me këtë. Si thoni? Hajde, ta që të parë, s'ka një problem që në të në prap. Hartë e dytë, hartë e parë. O, hartë e parë si Bugatti, o, vlla. Okej, po bëjmë njërë vrap këtu, no? Snap. Jeni gati që na prit vi një tsunami se. Nuk e di, ta numërojmë sekonda që? A që do numërojmë jo juve. Po se kam numëruar shpejt, kam numëruar shpejt që na qoni. Një, dy, dy, një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë, tetë, 9, 10, hajde 10 sekonda. Pa jo lopa, qa ka që bërë. Hajde, ta bëjmë mirë bërë në dy që? Besoj se ka të Edhe tsunami erdhi këtu. Hajde shpejt, hajde shpejt, hajde vrapojmë. O, ko t'ishte bra me timer këtu, po hajde më vërë lehtë, s'ka gjë. Shumë sa shpejt ecim. Opa. Ta bëjmë me timer atë të tretën. Ose bëjmë me këtë, nuk ka problem. 1, 2, 3, 4, 5. Allah, po pse tsunami bjen kur? Okej, prit marrim energji, çuna, prit marrim energji. Energjia është bësh vetëm në garë, çuna, do të thënë vrap në pistë. Edhe e merr avash avash energjinë. Normal që se më di të shpejt, po avash avash. Tsunami, tsunami, edhe tsunami tani vrapoj, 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 vrapoj. What the fuck, që ndodhi, o vlla? What? Vetëm se preka pak ujë aty. Vija, vija, preka vetëm pak ujë aty. Okej, s'ka gjë. Vrapojmë edhe dhe bëjmë tani pak. Oh, po. Një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë, tetë, nëntë, dhjetë, 11. 11 çuna. 11 sekonda e bëri. Po për sa mund ta bëj? Për shembull. Sa mund ta bëj? Unë për shembull 15 mund ta bëj. 15. Një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë, tetë, nëntë, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15! 15, në si më ta bëj? Jo, më ndoj dhe Edhe ta videon dhe mbyllim të kjo këtu që në. Okej, këtu. Okej, që në dhe që shpeshe të kjo kjo video me Roblox, mos harroni bëni like, comment, subscribe dhe shihemi në radhës. Bye bye!